të fundit kemi parë her pas here stërvitje të këforit mbi urën kryesore, mbi lumin Ibër. Çfarë janë këto stërvitje? Çfarë po synon këfori me këto stërvitje? Çështja e urës së Ibrit është bërë, ta themi, një komedi, tragjedi komedi në kontekstin e asaj, sepse të gjithë e kanë ditur aktet relevant. Edhe nga Kosova, po edhe nga pjesa e Serbisë, ura Ibrit do të hapet me aktin final të marrëveshjes përfundimtare në mes Kosovës dhe Serbisë. Pra, kjo është edhe plani esencial i në kuadrë të planit franko-gjerman dhe aneks të marrëveshjes së vojë, po është një dakordsi që në fund, pas në shkrimit të marrëveshjes përfundimtare në mes Kosovës dhe Serbisë, ura Ibrit do të përdohet që përfaqësuesit politik nga Kosova dhe nga Serbia do të takohen dhe do të kalohet, sikur se është edhe sinonimi i urës, pra, për bashkëpunim dhe komunikim dhe bashkëjetesë në mes komuniteteve dhe popujve në Tanësi. Dhe vizita, qëndrimet e kontingjenteve të forcave speciale ushtarake, pra, policisë ushtarake dhe elementeve të caktuara, është dëshmia asaj që e kam pa frikën që mund të ketë ndonje levizit të pa koordinuar, të pa menduar mirë dhe mund të shkatroj komplet të nësin e një planit në bas të cilët që ndonë faktorin ndërkombëtar. Sepse pas deklarimit zyrtar nga ana e qeverisë së Republikës së Kosovës, ura do duhet të hapet dhe ka ende në plan që në kuadrë të ndryshime eventuale në ditët në vijë mund të kemi një levizit të hapen se urës e Ibrit nga anë e Republikës e Kosovës, por që kjo plan tani më është informuar edhe mekanizmin ndërkombëtar ushtarak në Republikën e Kosovës, pra këfori që Kosova për çdo eventualitetit të mundshëm e ka një plan të reagimit për të hapur rrugën, për të mundësuar që ta është levizit me makina mbi këtur. Por çështjet janë më komplekse në kontekstin e përcaktimit dimensional të ndikimeve të hapës kësaj ure. Në rast se do të kemi një hapë në mënyrë të njëanshme, me automatizëm do duhet të angazhojë Këshilli i Sigurisë të Kombeve të Bashkuara, sepse Esmeralda atkusht e ka potencuar dialogimin e Bruxelles, nuk është dialogim i mbështetur nga Bashkimi Evropian si fuqia e parë, po është si mbështetje logjistike e cila ka ardhur nga kërkesa e Asamblisë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara që dialogimi mos të jetë në OKB, po ne do duhet ta rikthejmë pikërisht në Bruxelles se ku edhe aty parlet janë të interesuar të integrohen përmes formave të ndryshme në drejtim të Bruxellit. Pra, dialogimi Bruxell që është duke ndodhur është dialogim që do duhej të ndodhë në OKB, por që një gjithë nuk ka ndodhë, dhe kjeta e bën më kompleks, sepse mbi këtë dialogim edhe NATO, respektive komponente asoj ekzekutive e orë me mandat të OKB-s, dhe duhet të mbështes që fa të ndryshimi, sepse është e legjitime dhe argumentueshme që këfori do të qëndroj, dhe është bërë qarë që mund të krijoj zona ushtarake të mbrojtur, qoftë në jug e qoftë në veri, që mos të cënohet në asnjë mënyrë misioni i OKB-s me 1244, por nikosisht mos të hipet hapësira e prishjes së atij planit i cili është ura të duhet të hapej me marrëveshjen finale mes Kosovës dhe Serbisë.